mbyllis për ball Kastriotit. Ka nisur sfida. Qardaku me këtë arkim në zonë, ka një devim nga Kaçorri. Drejtë në duart e portierit Sali. Kaçorri Eskerdinja. Çon përpara Qardaku, arrin të kalojë në çastin e parë. Gjithnjë Qardaku e shtyn topin përpara në fundore. Qardaku krosisht i fort drejt Felipe Souza, Sali e ka në duar. Edhe njëherë preferohet Qardaku, shumë aktiv në krahun e majt. Qardaku, gjithnjë Shkodrani, lëviz përpara, mund godas Qardaku, shtylla! Spektakolar me atë djathtë, vazhdon aksioni. Edhe njëherë Eskerdinja, tjetër goditje pranë golit skuadra e Bylysit. Spektakolar, Qardaku dhuron emocione në Adush Muça. Bylis pran golit, pran avantajit. Greca kërkon topin në thelësi, pasi është drejti, Greca e ka tek e majta, Greca, jashtë kuadratit. Topi tek Felipe Souza, me këtë finte në kërkim të Kaçorrit. Souza lëviz vetë për para, gjithin Felipe Souza, kombinimi me Eskerdinja në tej Kaçorri, prirët me portën Kaçorri e pason dhe kështula e parë. Nuk ka rindot Qardaku, por ka pozicion të paregullt. Tjetër aksion i rrjedhshëm i Bylysit. Ka një parë për Qardaku. Tjetër faul këtu, edhe njerë protesta. Kërkojnë karton, karton i kuq për Naxhi Shensoin. Vazhdojnë protestat edhe tek arbitri i katërt. Largohet me karton të kuq trajneri i skuadrës së Bylysit, Mehmeti. Shkëputet mirë Greca. E ka topin Greca, një kundër një krosimi tek shtylla e parë. Edhe një herë Erdion Qardaku, top në thellësi. Danchevski me kokë e kthen përpara portës për Kaçorrin. Mtej Zguro, nuk arrin të godas, topi mbetet aty Felipe Souza dhe pritje mjaft e mirë e Sali. Tu Felipe Souza, pasi mjaft i mirë tek Zguro, mund krosoj, janë tre lojtarë në zonë harkimit të shtyllës së dytë, nuk godet Kaçorri. Felipe Souza dhe ndalet ai top përpara vijës fatale. Rasti i artë për Bylysin vjen në të 52-ën me Felipe Souzën pranë golit skuadra Mallakastriote. Ndikim të aksion tani edhe njërë topi drejt Kaçorrit, brenda zonës Kaçorri ka rritur të qaj, vetëm kaj që kontrolon Sali. Vjen krosi ti tek shtylla e parë, rrezikshëm, Sali e largon në goditje nga këndi në vështirësi Kastrioti. Në këto fragmente vazhdon të këmbgul Bylis. Bëhet gati zëvendësimi i parë dhe si shtam pra do të hynë lojë sulmuesi japonez Doi Tomoyuki. I mbritur së fundmi do dalë Qardaku, do të hynë lojë Tomoyuki, është aktivizuar në kampionatin japonez të futbolit. Vazhdon të haket topin Maçolli e pason tek Doi, mund godas me djathën Doi, goditja jashtë kuadratit, provon japonezi tani. Rami pas për para, Hasani, ftohet Greca që mund krosoj, janë dy lojtarë në zonë, Greca ka përbal kundërshtari, një kundër një, Greca, lëviz, e nxjerr tek djathta, krosi për Zogajn, e largon Zguro, Matej Hasani, për Mehmetin goditja, mbi kuadrat, Giulio Mehmeti, për Zogajn, ftohet Mehmeti, mund ta krosoj, e ka kthyer për para portës Hasani, kthesa e ti nuk mbrin dot në kuadrat e Don Hasani. Edhe njerë krutanët, Trumqi ka pranti kundërshtarin, Trumqi vazhdon të mbaj topin, Trumqi e qonë të Kaçorri, Doi në fundin e rjetës, ka shënuar skuadra e Bylysit, 1-0 rezultati, minuta e 75, Doi debuton në mënyrë spektakolare me fanelën e Bylysit, Bylys 1, Kastrioti 0, minuta e 75, Doi Tomoyuki është ai që shënon për të kaluar në avantazh skuadrën Mallakastriote, 1-0 për ball Kastriotit. Hapet loja tek Felipe, mjaft mirë Felipe Souza, kalon përpara e mban topin. Shikoni tjetër kalimi i brazilianit, gjen Doin. Minuta të mira tani Doi rrotullohet mirë, Doi goditja në krahun e majit, mund të vi krosi i Grecës, arkimi në zonë Hasani.
nuk godetot Mehmeti, vazhdon ta ket Hasani, më tej aksioni vazhdon me Zogaj, në shkëputet mirë për një qas, godet Zogaj, drejtë në duart e Teqës, aksioni mirë i Kastrioti tani. Tjetër kros drejt zonës. Ndërkohë këtu Hasani, çfarë pritje nga Teqja, i ka mohuar golin e barazimit Kastriotit dhe golin personal e don Hasani, çfarë mundësie në minutën e parë shtesë. Dhe jep fund këtu fiton Bylis 1-0 përballë Kastriotit. Fitoria e dytë radhazi, 3 pikë është i çmuar për vazhdimsinë e kampionatit. Përshëndetje, pra jam me presidentin e nderit të skuadrës Bylisit, Agron Kaplanaj. Atëherë është fitoria e dytë me radhazi. Sa ju kënaq ky ndryshim kursi për sa i përket rezultateve? Sigurisht që rezultati të kënaq, 3 pikë janë 3 pikë dhe ato ndikojnë në renditje. Ekipi Bylysit nuk është se ka bërë ndeshje të keqe dhe nuk ka merituar edhe të pikë më tepër, por nënjëherë edhe fati nuk të do, në këto ndeshje kemi bërë më mirë, ndoshta edhe fryma e trenerit të ri, por edhe pak cilësi me afrimet e reja që edhe pse akoma nuk janë në 100% të formës tyre, sepse duhet pak kohë që edhe të adoptohen, por gjithsesi grinta e ekipit dhe cilësia që kemi ka dhënë rezultatin e merituar. Nuk kemi vjedh asgjë, kemi marrë dy fitore rresh, dy fitore të merituara. Mema, e dha maksimumin skuadra sot, mund të merrnit më shumë? Për sa kohë rezultati nuk është favor, do të thonë çdo gjë prishet si kalare ore, por mendoj që u munduan, nuk është se nuk u munduan. Futbolli ka dhe episode që mund ta fitosh dhe ndeshën. Ashtu sikur patëm dhe ne episodet tona, por që nuk arritëm të shënonim. Megjithatë, një gjë të bën sy në kampionatin shqiptar janë të gjitha skuadrat forta, kështu që duhet përqendrim maksimal. Pra nuk duhet ta falësh kundërshtarin asnjë moment, sidomos kur je edhe pa ekuilibër. Na gjetën në disa momente edhe pa ekuilibër, por megjithatë u munduam që ta punonim si ndeshje. Kemi probleme, nuk është se s'kemi probleme, por problemi më kryesor është pësimi i golave dhe kjo më vret disi. Hajmë golat shumë kollaj, edhe kjo është pjesa që më dëmton shumë. Kurse përsa i përket loja është me hope, herë mirë, herë keqë, por që gjithsesi duhet dhënë merita dhe vlera dhe kundërshtarëve që kemi luajtur. Atëherë, fitoria e dytë radhazi, e prisnit ju tani snit me dy fitore, Bylis vinde pas një sër, rezultate është... Jotë mirë. Po, ma te përpritësha me Vllaznin se sa me Kastriotin, ma vështirë, sepse kundër Vllaznis, Vllaznia ma te për e ka filozofin ma te për me luajt. Shumë ma lehtë është për mu me një skuadrë me luajt, cili del ma te për me luajt, jo me shkatru lojën. Por ishin tri ekstra pikat për neve, ekstra, sepse na nuk i kemi momentarisht kundërshtarin Vllaznin, po tani me Kastriotin ishte total një ambians ndryshe, sepse direkt e kemi konkurent Kastriotin. Për atë nuk pritësha na i lojt mirë, vetëm një fighting, një luft aty dhe të krijojmë disa gola momente dhe të japim një gol. Ashtu edhe u ndodh, edhe Kastrioti shumë pëlqeu si ekipi, se e kanë një filozofit lojës të ndërtojnë lojën prej zonës parë, donë me lujtë, disa shumë mesin e fushës, Edoni, Asani, Karakeqi, këta Mehmeti, shumë lojtarë inteligent, edhe ata kryuan do rastet veta, por na realizuam një, shumë interesanti japonezi Doji, ardhi dje prej Japonis 12 orë dhe nuk isha fut në ndeshje, sepse nuk pata asë një lojtarë sulmus në bankin. Më lënduar Lajthia, lënduar Antoni, Bej, Ruqi, Edini ka një problem private, shumë keq për vlavin, në ngushlime edhe prej opinionit, prej jush, prej televizionit të Ruqit, se i ka vdep vlavu. Por, kretë që ishte normal, por s'pomu me kuptu një gjë që 10 vjetë nuk jam në Shqipëri, por duhet, unë jam trener me 18 vjetë që me licencë pro. 18 vjetë, jo 8 mujë, 18 vjetë. Edhe arbitri 4-ti e shajti lojtari shkelqyshëm, e Don Hasani, po e shajti, nuk duhet, fair play
Regula thonë që për fair play-n ajo është karton verb. I thash arbitrit katërt jashtë, thuj arbitrit që vetë një, sepse 3 metra atëri, thuj që i e shajti, apo kuptan, por unë nuk di shqip si thonë ekonom, ta që shërbejnë klubin, që i apin tesha, si thonë shërbetara, pa trener licencë me pronë, nuk është shërbetarve që të jashtë, adin që a tha, që të këto jashtë, unë nuk jam këto, unë jam trener me licencë pro, international trainer me licencë pro, që kjo shteti shtatë që po punoj. E nuk është ashtu lekt me adhe që të jashtë, që ka e bone jaj? Por, ndodhët këto, inshallah, ma erët adaptona në futbolin e Shqipërisë, në psikologjin e futbolin e Shqipërisë, që 10 vjetë nuk jam tu. Uroj suksese më teme në Kastrioti, shumë ekip mirë, po e kanë, prop edhe njerë thomë, e kanë një filozofi lojës, një fizionomi lojës, ne të vazhdojnë ashtu, a neve 6 pika, 2 ndeshje 6 pika, edhe kishim up vetë besimin para vllaznis, tani fitum edhe 6 pika, edhe fitum edhe tani vetë besimin, tani me tjetër vetë besim, do të tentojmë të luim edhe pak futbol, sepse në 2 ndeshje nuk luajtëm ashtu si që du une, por kemi luftu, edhe kemi fitu pikat.